konsumator të ndëruar. Ju njoftojmë që nga data 20 korrik, Eglo është transferuar në salonin e ri afër qarkores së Bitpazarit në rrugën Mesta numër 16, me qëllim që zgjedhja juaj të ketë opsion më të madh për pajisje ndriçuese. Saloni i ri Eglo ka një hapësirë prej 1000 metër katror dhe posedon një paletë të gjerë të prodhimeve ndryqëse me më shumë se 5000 artikuj, me mundësi për porosim anë të katalogjeve nga prodhimet e brendeve të njohura botërore, si Eglo, Massive, Osja, Casaluk, Philips, Vito dhe artikuj nga shumë brende të tjera. Gjithçka që ju nevojitet për ndriçim ideal në shtëpinë, zyrën dhe objektet e juaja, urdhëroni në Manex.